Bashkimi Demokratik për Integrim disa ditë me radhë mbajti të zgjuar kurreshtjen e opinionit publik por dhe të rivaleve politik përmes palëndrimit në rrjetet sociale se diçka e madhe dhe e bukur do të ndodhte më 5 qershor. Mbase shumë kush nuk priste se BDI-ja do të njoftonte sot për kushtimin e saj të ardhshëm në fushën e ambientit jetësor dhe gjelbrimin e vendit. Partia doli me moto në agenda e gjelbër, sot në ditën botërore të mjedisit, që shikohet nga ana tjetër si një fillim i fushatës para zgjedhjeve vendore që do të mbahen në vjeshtë. Agenda e gjelbër, të dashur miq, nënkupton jetë cilësore, vende pune dhe zhvillim, në veçanti në periudhën pas pandemis. Zoti Ahmeti foli edhe për arritjet politike, sociale dhe ekonomike në vend, duke e theksuar për këtë në veçanti kontributin e partisë që e drejton për 19 vjet. Dita botërore e mjedisit u shënua dhe nga aktivist të partive opozitare shqiptare, Alianca dhe Alternativa, të cilët zgjodhën që në këtë ditë të hedhin mbeturina para dyerve të Ministrisë së Ambientit Jetësor në Shkup për të theksuar në këtë mënyrë mungesën e angazhimit të ministrisë së drejtuar nga BDI-ja dhe autoriteteve qeveritare për kushtet në të cilat jeton sidomos popullata shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Kemi sjellur mbeturina nga deponit e disa qyteteve shqiptare tu para ministrisë së ekologjisë në mënyrë që ata për një ditë të vetme, të paktën, ta përjetojnë se çfarë don të thotë të jetosh në erë e cila të mbyt. Kryeministri Zoran Zaev tha me rastin e ditës ndërkombëtare të ambientit jetësor se në Shkup janë ndërtuar më shumë se 100 kilometra shtigje për bicikleta dhe se janë gjelbruar zona përgjatë rrugëve e janë bërë parqe të reja. Maqedonia e Veriut në veçanti Shkupi gjatë muajve të dimrit regjistron një shkallë të lartë të ndotjes së ajrit dhe autoritetet nuk kanë mundur të bëjnë ndonjë ndryshim të madh këtu. Së fundmi është zbuluar se në autobotet për transportin e mazutit është bartur vaj i djegur motorik i konstatuar si tepër i dëmshëm për shëndetin e popullatës. Autoritetet thonë se po bëjnë hetime për këtë. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.